ishin parkun kombëtar të Prespës, flakët vijojnë prej gati një jave dhe kanë avancuar në Presp, duke djegur pyet me ahor. Autoritetet lokale apelojnë për ndërhyrje nga ajri në mënyrë emergjente për të shmangur një katastrofë ekologjike. Në vend numërohen 47 vatra zjarri, 11 prej të cilave aktive. Jetesa në Tiranë për pensionistët është e vështirë për të përballuar, edhe pse përveç të ardhurave mujore marrin ndihmë edhe nga fëmijët, muaji nuk ndodhet lehtë. Të moshuarit shprehen për mikrofonin e CNN se një jetesë normale në çift bashkë me vlerën e ilaçeve apo vizitave mjekësore të domosdoshme shkon deri në 800 euro, shumë të cilën ata thonë se nuk mund të arrijnë kurrë. Ukraina dhe Rusia fajsojnë njëra tjetrën për zjarrin që është përtheu në termocentralin Bërthamor Zaporizhzhja. Zelenski akuzon Moskën se ka shkretuar situatën për të shantazhuar trupat ukrainase, të cilat kanë avancuar 30 kilometra brenda në territorin rus, në atë që presidenti ukrainas e quajti ofensiv ndaj Rusisë. Plakët e shfaqur prej gati një jave në malin e that tashmë po rrezikojnë seriozisht zonën me bimësi të lartë në parkun natyror të Prespës në bashkinë e pustecit. Forcat lokale zjarfikse të ndihmuara nga punonjësit e zonave të mbrojtura, forcat armatosura dhe vullnetar janë të pafuqishëm përballë terrenit dhe shtrirjes së vatrave të zjarrit. Ata po përdorin mushkat për të afruar ujin tek vatrat e zjarrit. Parku natyror i Prespës rrezikohet nga çasti në çast të përfshihet nga zjarret që kanë pushtuar një pjesë të malit të thatë prej 6 ditësh. Flakët, të cilat fillimisht u shfaqën në territorin e Maqedonisë së Veriut, kanë përparuar në territorin ton duke ardhur shumë pranë pjesës së pyllzuar me dru ahu dhe duke rrezikuar përfshirjen e parkut natyror, që do të ishte një katastrofë. Drejtuesit lokal tregojnë për vështirësitë që po hasin për shkak të terrenit dhe pamundësisë për të përballuar situatën me mjetet dhe forcat njerëzore që kanë në dispozicion. Zjarri ka qenë mbi 2000 metra lartësimi në nivelin e detit, edhe forcat tona kanë bërë një rrugë më shumë se 2-3 orë, minimalisht 2-3 orë. I kemi çuar me mjetet tona afër më afër ku kemi patur mundësi, edhe pika më e afërt është 2-3 orë. Po për shkak të vatrave të cilat janë hapur në disa pjesëve më kritike të parkut, tashmë është bërë pamundur që të menaxhohet dhe të mbahet në kontroll kjo lloj situate. Në qoftë se nuk ndryhet, do thoja unë, me mjete me avion nga ajri për të bërë të mundur që të parandalojnë depërtimin në bimësinë e lartë të parkut. Madje në zonë, uji për personat që ngjiten pranë vatrave të zjarrit po transportohet me mushka, në pamundësi për të transportuar me mjete të tjera. Nëse nuk ndryhet nga ajri, atëherë përfshira nga flagët e parkut natyror të Prespës do tjetë thjesht çështje kohe. Edhe në qarkun e Gjirokastrës, flakët e zjarrit kanë përfshirë shpatin e malit mbi fshatin Luzat në Tepelen. Zjarri mori përmasa të mëdha me gjithë ndërhyrjen e forcave zjarfikse të gjithë qarkut të Gjirokastrës dhe situata doli jashtë kontrollit. Ndërhyrja e helikopterit Kugar bashkë me zjarfikset e Tepelenës me malia e Gjirokastrës dhe Përmetit u mobilizuan për të mos lejuar për hapin e mëtejshme me pasoja për pyet dhe bimësin. Edhe në malin pranë fshatrave Labove Madhe, Labove Vogël, situata u përkejsua të dielën duke rrezikuar edhe zonat e banuara. Tmerri i zjarreve vijon të përndjekë edhe Greqinë. Në flak deri në 25 metra lartësi janë afruar kryeqytetit grek, duke detyruar evakuimin e banesave dhe spitaleve në 11 qyteza e fshatra. Erërat e forta po ndikojnë në përhapjen e shpejtë të zjarrit dhe krijimin e një sëre të fronteve. Flakët deri në 25 metra lartësi, të cilat po lëvizin me shpejtësi të shtyra edhe nga erërat e forta, u janë afruar edhe më shumë kryeqytetit grek Athinë të hënën, duke djegur pemë, shtëpi dhe automjete, e duke detyruar evakuime të banesave e spitaleve në të paktën 11 qyteza e fshatra. Ndërsa zjarret janë të zakonshme gjatë verës në Greqi, moti është zakonisht i nxehtë dhe i thatë si pasojë ndryshimeve klimatike, i ka bërë ato edhe më të shpeshta dhe intensive. Më shumë se 560 zjarfikës të ndihmuar nga vullnetar, 17 avion dhe 15 helikopter luftuan me flakët që shpërthyen pas ditën e së dielës pranë Varnavas, 35 kilometra në veri të kryeqytetit. Të hënën zjarri u përhap edhe më në jug duke përfshirë një sër frontesh, si fshati Gramatikos, qyteza historike e Maratonës,
Zona bregdetare Nea Makri dhe Mali Penteli në veri të Athinës, erat e forta ndryshojnë vazhdimisht orientimin e flakëve. Fshati u rrethua nga flakët në mënyrë të papritur, nuk ka logjik për atë që po ndodh, ka shumë erë, duket sikur janë krijuar fronte të shumë fishta të zjarrit. Operacionet për shuarjen e flakëve u pezulluan gjatë natës dhe rinisë në orët e para të sënës. Policia ndihmoi për evakuimet dhe disa banorë kaluan natën në vend strehime. Të paktën 3 spitale u evakuan në Penteli. Rrethët dendur aty mjersuan qiellin mbi Athinë mbrëmjen e së dielës. Disa orë më vonë flakët po digjeshin pranë periferisë rezidenciale të Dionisos, rreth 23 kilometra në veri lindje të qendrës së qytetit dhe në zonat e afërta. Kryeministri Kyriakos Mitsotakis u rikthye me nxitim në Athinë pas një shkëputje për pushime në ishullin e Kretës për të mbikëqyrur reagimin ndaj zjarreve. Situata nga zjarret që prek çdo sezon veror vendin tonë ka bërë që më shumë qytetarë të sigurohen. Kjo kategori shënoi rritjen më të lartë në 6 muajt e parë të vitit sa i përket sigurimit vullnetar. Ndonëse në rritje shqiptarët sigurohen vetëm kur detyrohen. Tregu i sigurimeve në gjysmën e parë të vitit arriti në 11.8 miliard lek. Shqiptarët kanë paguar më shumë për të siguruar pronat, jetën, shëndetin dhe automjetet për gjatë gjysmës së parë të vitit. Të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se në 6 muaj, të ardhurat nga primet e shkruara bruto të sigurimit kapën vlerën e 11.8 miliard lekëve, rreth 833 milion lekë më shumë se në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Gjithashtu numri total i kontratave të sigurimit të lidhura arriti në mbi 699.000 në fund të qershorit. Tregu po shëndoshet, po themi që është një treg i konsoliduar qoftë edhe nga ana e marrjes në sigurim, por edhe të dëmshpërblimit në rast se ngjarjet ndodhin. Kështu që është një treg, le të themi, në rritje, por jo aty ku duam ne që të jemi, duke marrë parasysh edhe alarmet e Bankës Botërore për sa i përket rrezikshmërisë lart që tashmë Shqipëria është e shenjestruar për sa i përket katastrofave natyrore. Por tendenca në rritje vjen si pasojë dhe e sigurimit të detyrueshëm. Parë nga këndvështrimi i ndarjes së tregut sipas llojit të sigurimit, primet e shkruara bruto të sigurimit të detyrueshëm zuan mbi 55.92% të totalit të tregut, duke lënë pas sigurimin vullnetar në rreth 44%. Shqiptarët janë prirur të sigurohen vetëm për produktet që janë me detyrim. Sigurimin e detyrueshëm, siç është ai i sigurimit në transport, pra të PL-ja e famshme e sigurimit të përgjegjësisë, që është sigurimi i përgjegjësisë palëve treta të automjetit. Kështu që trendi është i njëjtë. Nga ana tjetër, sigurimi vullnetar shënoi rënje me 5.2% krahasuar me 6 mujorin 2023, por ndalur në këtë kategori zjarret dhanë një ndikim në rritje. Sigurimi nga zjarret dhe fatkeqësitë u rri ndjeshëm krahasuar me një vit më parë. Në momentin që themi që Shqipëria është një vend i rrezikuar, absolutisht që është i nevojshëm një ligj bazë, një kuadër për ta bërë pse jo edhe në të detyruar, sepse ne po e shohim që kemi një kulturë të trashëguar shumë, të cunguar për sa i përket sigurimeve, duke i konsideruar si taks apo duke i konsideruar si përgjegjësi të shtetit për të na ndihmuar në rast se na ndodh fatkeqësia. Në përgjegjësi tregu mbetet i orientuar te sigurimet e jo jetës, të cilat sollën 91.31% të vëllimit të përgjithshëm të primeve, ndërsa sigurimet e jetës zun 8.64% dhe risigurimi 0.048%. Për pensionistët, jetesa në Tiranë është e vështirë për t'u përballuar edhe pse përveç të ardhurave mujore marrin ndihmë edhe nga fëmijët. Por ndryshe shprehen ata që janë marrëdhënie pune ku rreth 800 euro shpenzime mujore arrin t'i përballojnë vetëm me një rrogë të mirë. Jetesa në Tiranë nuk është lehtësisht e përballueshme nga të gjithë. Akomodimi, ushqimi, faturat mujore, por edhe pak argëtim, kapin një vlerë rreth 800 euro në muaj, deklarojnë disa qytetarë. Fatmirësisht thonë se paguhen mirë për të jetuar në Tiranë, megjithse çmimet i konsiderojnë të shtrenjta. Të shtrenjta varet në bazë të rrogave që merren. Ka rroga që kanë të dobta, nuk e përbojnë Tiranë, ka rroga mesatarisht, ka rroga të larta. Ka shkur... Sa ju shkon juve mesatarisht muaj? Shpenzime. Po shkojnë, ka kapin rreth 700 lekë, 1 milion lekë.
Qiraja varion diku tek 200-250 euro së bashku me shpenzimet e tjera. Duke filluar nga pjesa ushqimit, që çmimet janë sigurisht shumë herë më të larta krahasimisht me të ardhurat që një shqiptar mesatar merr, sta janë edhe pjesa e argëtimit, se normalisht që nuk mund të jetohet dot një jetë monotone, por do thoya një vlerë diku te 800 euro, 800 mijë lekë. Por ndryshe është për pensionistët, qoftë për ata që jetojnë në kryeqytet apo ata që jetojnë në rrethe. Çdo fillim muaji llogarisin shpenzimet më të domosdoshme, ndërsa u janë falendërues për ndihmën fëmijëve që i kanë emigracion. Jo, Tirana është një qytet që kërkon shpenzime shtresa e varfër nuk e përbalandet. Jo, unë merë gruja më të për. Të dy bashkë. Balancojë, dhe shpenzojnë që di gjitha. Ose kemi pensionin 500.000, do i përpjesosh për një brënda muaj, me lapse me letër, po me lapse me letër. Ne kemi fëmijët në emigracion, ne jemi vëllezër. I kemi në emigracion, ma dërgojnë se i kemi fëmijë të mirë, na ndihmojnë. Çdo datë 8 e marrim, edhe bëj llogaritë na dalin sa bëa pe ja, tre darës më kishim rresht ashtu. Pensionet e pamjaftueshme dhe shtrëngtimi i çmimeve i kanë bërë të kufizohen edhe në konsumin e përditshëm ushqimor. Po, ato që janë kryesore dhe nuk i konsumon kot. Do konsumosh më pak. Cilat për shembull i keni hequr ose i konsumon? Peshku, ato që janë të më të shtrëngta. Sa merr pension duhet të përpjesosh, duhet të hash më pak, e kupton? I që të mos marrish borxh. Sipas të dhënave të Instat, paga mesatare gjatë 3 mujorit të parë të 2024-s është 73.641 lek, ndërsa pensioni mesatar në qytet 18.341 lek dhe 11.051 lek për ata që jetojnë në fshat. Jetë gjatësia, por edhe diferenca moshore kanë bërë që një në katër familje shqiptare të drejtohen nga gratë. Figura femërore në krye të shtëpisë ndonse e lartë të grup moshat mbi 60 vjeç vërehet në rritje edhe tek të rejat në 20 vjeç. Një në katër familje shqiptare drejtohen nga gratë. Vendosja e figurës femërore në krye të familjes, por dhe marrjes së përgjegjësive, vjen si pasojë e jetëgjatësisë më të lartë, por dhe diferencës moshore ndërmjet dy gjinive. Censi 2023 tregoi se 24.3% e familjeve shqiptare kanë si referencë gruan, por për sociologët këta nuk janë shkaktarët e vetëm. Shkollimi, por dhe emancipimi i gruas, po kthehet në një faktor kyç në këtë drejtim. Në qoftë të se, 3 dekada e gjysëm më parë, ne flisnim vetëm për familje shqiptare që ishin mjaft të forta, të unifikuara, ku në kulm qëndronte bashorti, tani flasim për familje të natyrave të ndryshme, familje me një prind, familje me një prind që është gjithkohës i larguar, familje me ku çifti është divorcuar, pra ka jetuar edhe zgjidhjen ligjore, familje të tjera që janë gra që kanë mbetur dhe të veja dhe si të tilla ato reflektojnë në këtë panoramë përgjithshme si gra që e drejtojnë, do me thonë të vetme, të gjitha këto kategori i drejtojnë të vetme ekonomitë familjare. Në 2.4 milion të popullsisë femrat zënë përqindjen më të lartë me 50.4%, ndjekur nga meshkujt me 49.6%. Përgjithsisht përqindja e personave të referencës burra është më e lartë krahasuar me gratë, megjithatë një strukturë moshore në formën e usë të theksuar paraqitet në shpërndarjen e njësive ekonomike familjare me person referencë gruan në grup moshat përkatëse për të gjithë popullsinë. Nuk kemi si të mos flasim për vështirësitë, të cilat janë natyrave të ekonomike, pra nuk kanë kurfar mbështetje. Nëse ka në një farë politike sociale që i përfshin, ajo gjithmonë është aq e vogël, apo është aq e pamjaftueshme, sa gruaja thuajse nuk e ndjen fare atë ndihmë që i jep shteti. Nga ana tjetër, përqindja e personave të referencës gra në grup mosha më të reja është gjithashtu shumë më e lartë se mesatarja, me një përqindje prej 57.6% në popullsinë e grup moshës 9-20 vjeç. Vajzat e reja janë shkëputur nga trungu familjar, për shkak se pas përfundimit studimeve kanë zgjedhur të jetojnë larg familjes, aty ku kanë gjetur punën, për shkak se ndonjëherë për të lehtësuar barrën e ekonomisë familjare nga detyrimet të tjera që kanë të bëjnë me pushtetin vendor, taksat që ju vijnë, kanë ndihmuar familjen në një farë mënyrë në këtë mënyrë. Në Shqipëri numërohen rreth 755.950 njësi ekonomike familjare, ndërsa madhësia mesatare është 3.9 anëtar për familje.
Përqindja më e lartë e familjeve përbën nga 2 deri në 4 antar, ndërsa më e ulta 1 antar. Pritën me ceremonitë ndërime e sportistët që përfaqësuan Shqipërinë në lojrat olimpike 2024. Çermen Baliev dhe Islam Dudaev shkruan historinë pasi siguruan vendin tonë për herë të parë 2 medalje bronze në mundja. Nuk ka më bukur se delegacioni olimpik të pritet në këtë mënyrë me këtë interes nga gjithë publiku, nga gjithë mediat dhe unë në emrin e Komitetit Olimpik dua t'ju falenderoj ju mediat për punën e jashtëzakonshme që keni bërë gjatë 3 jave të lojrave olimpike që janë zhvilluar në Paris. Një falënderim të veçantë unë e kam për sportistët që janë në krenaria jonë kombëtare, janë në trajnerët e tyre, është federata, po veçanërisht Ministria e Arsimit dhe Sportit, Bashkia e Tiranës dhe Qeveria për punën e mirë që kanë bërë për këta sportistë, për kushtet e mira që i kanë krijuar këtyre sportistëve, për palestrat, për ligjet e mira që janë bërë në parlament dhe tashmë Shqipërisë në këto 30 vite i kanë ikur 37 medalje që kanë bërë për flamujt të tjerë dhe tashmë për ligjet e mira që janë bërë për kushtet infrastrukturën Shqipërisë i janë afruar dhe shumë sportistë të tjerë që nuk e kanë gjetur vete në vendet e tyre dhe janë afruar pranë federatave shqiptare, pranë Komitetit Olimpik. Kjo është një ditë e rëndësishme për sportin shqiptar, pasi Komiteti Olimpik dhe Lëvizja Olimpike është futur në databazin e Komitetit Olimpik ndërkombëtar si Shqipëri që ka marrë 2 medalje olimpike nga 206 komitete olimpike ne jemi të 81-të. Sot këta sportistë kanë vazhduar rrugën e Luizës, rrugën e Izmirit, të Brikenit, të Erkandit, të Alban Beqirit, të Juirdos, të Ernest Merdanaj, të Genta Beqes, të Eklend Kaçaj, të gjithë të yjeve të sportit që e kanë ndëruar Shqipërinë me tituj botëror dhe europian. Por, këto medalje flasin vetë dhe do t'jenë një gur kilometrik për sportin shqiptar, për të vazhduar që sot, për të menduar për Los Angeles 2028 dhe për Brisbane të 2032. Faleminderit edhe një herë gjithëve për këtë pritje të ngrohtë. Faleminderit Albania in my zemra. Faleminderit Shqipëri, Albania. I am happy to take medals in Olympic Games next time. Inshallah, take gold medal. Bravo, Lohan. Një 51 vjeçar, ushtarak në forcat armatosura ukrainase, la vijën e frontit për të parë vajzën e tij në lojrat olimpike që mbaheshin në Paris. Me leje speciale nga komandantja, i mori pjesë në një prej kompeticioneve për të shprehur mbështetjen ndaj vajzës së tij të vetme. Baba i gjimnastes olimpike nga Ukraina, Maria Visochanska, la frontin e luftës për të qenë me vajzën e tij që merr pjesë në lojrat olimpike të Parisit. Ole Visochanska, 51 vjeç, një ushtarak në forcat e mbrojtjes territoriale të Ukrainës, ka luftuar për 4 vjet. Në vitin 2014-2015 ai mbrojti aeroportin e Donetskut në Ukrainën lindore. Ai kërkoi komandantit të tij lejë speciale për të parë vajzën, duke konkuruar në Paris, lejë e cila u miratua më një herë. Visochanska, 21 vjeç, konkuroi në gjimnastik ritmike. Ajo ka fituar më parë edhe 2 medalje ari, një në kompeticionin europian të 2020-s në Kiev dhe një në lojrat olimpike në Tokyo. Ata nuk kanë qenë kurrë në një garë kaq serioze, në një garë ndërkombëtare. Është hera e tyre e parë dhe unë isha jashtëzakonisht e kënaqur. Ndjeva mbështetjen dhe dashurinë e tyre kur performoja në podium dhe ka marrë një mbështetje dhe krenari të madhe nga prindrit e mi. Nuk më lanë të dorëzohesh, tani që e kisha edhe më të vështirë, shprehet 21 vjeçarja emocionuar.
Visoçanska dhe gruaja e tij, Irina, një mësuese gjeografie 52 vjeç nga Lviv, pan vajzën e tyre të konkuronte në finalen e Parisit, ku ekipi saj doli i shtati. Unë kam luftuar për 4 vjet dhe mund të ketë edhe 4 vjet të tjera, por ka vetëm një olimpiad dhe unë kam vetëm një vajzë dhe mendoj se kjo ishte olimpiada e saj e fundit dhe nuk do t'ja falja kur vetes nëse nuk do t'isha i pranishëm, ka thënë ai. Centrali bërthamor më i madhë në Europa i Zaporizhës është përfshirë nga zjarri si pasojë luftimeve mes ushtrisë ruse dhe asaj ukrainase. Palët akuzojnë njëra tjetrën, ndërsa trupat e Kievit kanë avancuar 30 kilometër në brendësi të territorit rus. Zelenski e pranoi për herë të parë inkursionin duke thënë se kishin çuar luftën tek agresori. Ukraina dhe Rusia fejsojnë njëra tjetrën për zjarin që shpërtheu në centralin gjigant bërthamor të Zaporizhës të dielën. Presidenti Volodymyr Zelenski tha se forcat ruse kishin shkaktuar zjarin në centralin e pushtuar nga trupat e Moskës për më shumë se 2 vite, por guvernatori instaluar nga Rusia në Zaporizhë pretendon se janë bombardimet ukrainase që kanë shkaktuar zjarrin. Pushtuesit rusë nisën një zjarr në territorin e centralit bërthamor të Zaporizhjas. Aktualisht treguesit e rrezatimit janë normal, por përsa kohë që terroristët rusë ruajnë kontrollin e centralit, situata nuk mund të jetë normale. Si pas raportimeve, flakët kanë përfshirë kullat e ftojes së centralit. Agjencia ndërkombëtare për energjinë bërthamore tha se kishte evidentuar kolona të mëdha tymi të dilnin nga kompleksi, por se deri më tani nuk ka raportim për ndikim në sigurinë bërthamore. Zhvillimi vjen teksa trupat ukrainase avancuan 30 kilometra në thellësi të territorit rus, në inkursionin më të madh dhe më të rëndësishëm që kur Moska nisi luftën e plot në shkurt të 2022-shit. Të dielën, presidenti Zelenski pranoi për herë të parë se ushtria po ndërmerr një ofensivë ndërkufitare brenda Rusisë në rajonin e Kursk. Në një mesazh të postuar gjatë natës, Zelenski tha se Ukraina po e çonte luftën në territorin e agresorit. Sa kaq një zyrtar i lartë në Kiev tha për agjencinë e lajmeve AFP se mira trupa ishin angazhuar në operacion, më shumë nga sa ishte raportuar fillimisht nga rojet kufitare të Moskës. Moska nuk ja ka dalë deri më tani të ndalë inkursionin e nisur të martën. Me më shumë se 76.000 njerëz janë evakuar nga rajoni i Kurskut, ku është shpallur gjithashtu gjendja e emergjencës. Ishte gjithçka përgatitur për këtë hapësirë informative. Ju për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit @cnn.com. Unë ju përshëndes këtu, mirupafshim. Pasuria më e madhe që ka njeriu është shëndeti. Për të kuptuar shëndetin ton, na duhen këshillat e duhura. Ne do të vinë në shtëpitë tuaj përmes një